Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Konsumoni 8 kokra ara në ditë dhe do të kuroni, këtë së mundje shumë të përhapur. Arrat kanë dy fishin e antioksidantëve në krasim me të gjitha rorët e tjerë dhe që lirojnë organismin nga radikalet e lirat të cilat dëmtojnë që lizat dhe shkaktojnë së mundje. Si pas ekspertëve, arorët janë përgjistisht të pasur me acide i vitamina dhe proteina. Me gjitha të ekspertët e ushqimit shpjegojnë se njerëzit nuk hanë arorë mjaftueshëm. Një studimi fundi doli në përfundim se njerëzit duhet të hanë të pakton të etara në dit. Si pas të dhënave, konsumi arorëve parendalon së mundjet e zemrës. Diabetin e tipi 2 dhe parandalon radikalet e lira. Në veçantin, grënja të të arrave në dit, ju mbron nga së mundjet e zemrës. Ndaj, ato konsiderohen si një ndërushimet më të shëndechme për njëriun. Përveç të pasurit shumë antioksidant, arrat përmbajnë fiber, protein, vitamina dhe minerale. Shëndeti mendor, antioksidantët dhe arrat. Një nga aspektet më interesante të arrave është roli i tyre në përmirësimin e shëndetit mendor. Arrat ndezin plot 30 transmitues nërvor për trurin. Një studim amerikan analizoj përmbajtjen e antioksidantëve të 10 arrorëve të ndryshme. Nga të dhënat autorët e studimit të zbuluan se arat ishin më të pasur se kikirikët, bajamet, fistikët dhe arorë të tjerë. Sti pas tyre, antioksidantët të cilë gjenden tek arat janë 15 herë më të fuqishëm se vitaminat. Njërzit i shmangin arat me i denë se ato përmbajnë indyrna. Por, këto indyrna janë polio të pangopura dhe mono të pangopura, të cilat mbrojnë e në të gjakut. Shkencëtarët Amerikanë shpjeguan se mjaftojnë 8 të ara në dit për të parë përfitimet maksimale. Si pas tyre duke ngrënë 8 të ara para buke njëri mund të humbë peshën e tepërt sepse ara në zisin djestin e ngopjes të afat Duke konsumuar 8 të ara gjdo dit me stomak bosh, pra para ngrënjes njëriu do të përfitoj protein dhe mineralet të nevojshme. Nga shëndeti i zemrës, trurit dhe të flokët, jarë së të pëse duhet të ha një arat qdo ditë. Arrat kanë një histori shumë të gjatë mira vjeqare dhe kanë qënë ushqimi i mbretërve në përstin e lashtë. Ato përmbajnë sasit të konstiderueshme të acideve indyrore omega 3. Gjithashtu janë të pasura me fibra, vitamina B, magnez dhe antioksidant, si vitamina E. Studiuesit janë më të bindur se kur se përfitimet dhe vlerat të që kanë narat. Rëth 90% e fenoleve gjendën të këcipa e saj. Forma e vitaminës e, e cila gjendet të karat është e rallë dhe shumë e ushqyeshme. Arat sigurojnë një nivel njërë zakonisht të lartë të vitaminës e në formën e gama tokoferol, sidomos për shëndetin kardiovaskular të kmeshkujt, kjo form e vitaminës e imbronat ta nga problemet me zemrën. Tri studimet të ndryshme konfirmojnë se ngronja e frutave të thata dhe sidomos e arrave për mirëson shëndetin e përgjithshëm, dhe ullë rezikun e së mundjeve të trurit dhe gjithë organismit, edhe pse në mënyrë të veçant, blera të shqyës dhe të arës janë provuar shkencërisht, gjithashtu njën edhe do bitë shëndetsore të tyre. Kështu, arat janë një ushqimi njohër natyror për funksionimin e shkëllqyër të trurit. Arat mund të kultivohen shumë letë dhe nuk kërkojnë dhe një kujdes të veçant. Forma e thelbi të arës i përngjajnë në pamje trurit të njëriut. Trurit i njëriut është i përbër nga 60% strukturin dyre, pra edhe trurit ka nevoj për i omega 3, e cila ndimon trurin të funksionoj si që duhet edhe të mbaj fluid dhe fleksibël. Përmbajnë vitamina dhe minerale, arrat përmbajnë një sasi të lartë të vitaminës B6, shumë folate dhe tiamin. Gjithashtu, arrat përmbajnë edhe një sasi të konsiderueshme të vitaminës E, mangan, magnez, fosfor dhe hekur. Luftojnë kolesterolin, së mundet koronare të zemrës lidhen me nivelin e lartë të kolesterolit arrat fal prezencës a acideve omega 3, ullë nivelin e kolesterolit të keq, ushqen flokun, vaj arrave përmban biotin, vitamin B7, kalium, omega 3, 6 dhe 9, Këto element forcojnë folikulin e flokut, evitojnë rënjën dhe trajtojnë zbokthin. Ara ka dhe veti kundër mykut dhe mba në largë infekcionet. Ushqen lëkurën Vitamina B së bashku me vitaminën E, një antioksidant naturor në dimon në luftimin e radikaleve të lira si pasoj e stresit, duke reduktuar rudat në fitur. Vajarave ushqen lëkurën, zbartë ratët e zdinjë për syve dhe relakson lëkurën. Luftojnë diabetin e tipi 2 Studimet e fundit kanë të reguar se një grusht arra në dit redukton me 30% prekin nga diabeti tipit 2 të këgrat. Uj i arrave si ta përdorni për shëndetin të uaj. Arrat janë të pasura me acidet indyrore omega 3 të cilat mbrojnë shëndetin e zemrës dhe trurit. Ato uli në rezikun e sëmundive të trurit sklerozës dhe algejmerit. Arrat janë të vetmet që përmbajnë sasido me thënse të omega 3 me bazë bimore dhe acidit alfa-linolenik për të cilat trupi ka kaj shumë nevoj. Përveç acideve indyrore, arrat janë shumë të pasura me vitamina, minerale dhe fiber. Si pas të dhënave rekomandohet ngrënja e një grushti me arra regullisht, jo vetëm për shëndetin e zemrës dhe të trurit, por edhe për rënjën nga pesha. Kjo sepse një sasi e tilë ofron 4 gram protein, 2 gram fiber dhe magnez të bolshëm. Një nga mënyrat më të mnira për të shfrytëzuar, vlerat e arrave është që të pini ujnë e tyre. Përfitimet e ujtë arrave për shëndetin u i arave për shpejto në rënjën nga pesha dhe shkrin lëng, dhe pozdita djamore. Nëse konsumoj në regullisht, këj lëngë i e për trupit energji dhe elemino në lodhin dhe plogështin. U i arave rekomandohet dhe qanërisht për meshkujt të cilët janë bi 20 vjeq dhe vuajnë nga prostata. Për gratë shtatë zëna, u i arave i bën mirë, një vetën fetusit, por edhe zhvillimit të ti, por edhe pengon shtimin në peshtë të nënës nës të re, u i arrave vendimon më dhe e bën më të fort rolin e saj të eliminimit të toksinave. Ky lëngë rekomandohet për njërësit të cilët vuajnë nga tiroide dhe kolesteroli i lartë. U i arrave është shumë efikas për përmjërsimin e tretjes dhe eliminon gazrat e tepërt. Si të përgatisni ujnë e arave, merni dhjetë arat të qëruara dhe futini në të Hidhni hithni i gjasht gota me uj dhe lërini të zdihen për 7 dhe në 8 orë në temperatur të nga dalt, pas ti të kërë në zdirë, kulloj një lëngun dhe hithni në kavanoz qelqi. Arat mund t'i konsumoni ose përdorni në ndë një recet gatimi, ju mund të pini një gotë në mëngjes e dhe një gotë në mbrëmje për para gjumit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e patë video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.